Vargjet, unë jam, nuk pretendoj se jam shkrimtar, po jam krijues. Natyrisht. Dhe tek poeti popullor kam realizuar dhe tre libra. Libri i fundit me një 250 këngë të mia. Ju keni botuar dhe tre libra me natyrë borimore, folklorike, me këngë të kësaj natyre. Tani, ashtu, kjo për Erdoganin, si erdi ky fërcim? Ja, si erdi kjo. Si gjithmonë, me atë pultin dorë, kontrolloj ato stacionet. Për shembull, nuk të pëlqej ty, shumë herë mbaja tek ti, se më pëlqen te karizmatiku juaj. Dhe shikoj unë kryeministrin në Turqi. E pash, u befasova. Një pritje shumë e madhe. Po. Sigur që për e Tiranën e ke fjalë. Po po, me kuajt me të gjithë. Sigur të qenë një kryeministër që përfaqësonte 300 milion njerëz. Edhe kur pash aty, kontrollova logjikën e më vajti mendja tek 39 vezir shqiptar që ka prodhuar Shqipëria për Turqin, se për vete asnjë vezir. Për Turqin. Për Turqin, për Turqin. Më vajti mendja tek Jonuzi 20 vjeç djal në Akuçin Alabëria, që mori çana kalan me gratën Toger. Shumë generale. Edhe Jonuzi vezir. Ishte shkolla i student. Ishte student, po. Në akademi. Aty, kur ata bisedonin, kryeministri i Shqipërisë. Më thot regjia që shumë nuk do të lëvizësh shpallton. Po. Se lëviz mikrofoni. Gunën. E heq fare unë. Ajo prezantuar... Do të heqish fare, pse do të... E dha mesajin ajo. Atëre dikush e ndimon, që populli e kuptoj që eshtë dhe se këtu të ngrodhë jemi. Me marifet lera. Edhe, po mikrofonin e regulon dikush tjetër, apo jo? Eshtë mikrofonin e regull? Mikrofonin e regull. Okej, okej, vazhdojmë, po. Pengonin qimet e qimet e gullës. Tani, për para se të do t'jemi shumë të koncentruarë, tani ti do më spikush mua, ore, gjithë kjo frymëzim, e gjithë kjo këngë e rëndësishme që unë e sho si një krijim, do më thënë, ku njeri u zjenë në momentin që e krijon, se ti kështë edhe shpirtin atë. Ajo ishte shpirti. Ky Edi Rama, pëse nuk e lejoj që të shfaqe kjo këngë në kohën që erdi këtu Erdogani partije? Tani, më shumë se njifni ju gazetartë dhe analistat e Diramën, unë nuk futem tek punte atia. Shqipëria ka nevoj për atë aje... Pa, ja kërkuat ju këti. Urdo? Ja kërkuat që ju të shfaqë një të këngën. Jo, ne naftoj ambasada turke. U juftoj? Po. Po kush këmë dalet? Agenta u qakordua. Erdi me vones. A i përshëndeti në makina me borije kështua dhe këtëja. Unë me grubi këndova për qejfa atie një dy këngë dhe to televizioret që mu lutën e bëra. Kjo që, dhe më thënë, këngën... Pra ju e keni kryuar vetë këtë dhe keni marrë shtysë nga pritja që a i beri. Po dhe fakta i e përseriti edhe dje me duket e përseriti këtë me vëqicin. Jo vetëm kaqë, zotë Ylli, por pash dhe bisedën aty dhe ajo më shtytim tepër. Që i tha unë për tre muaj do bëj spitalin, do bëj dhe ndërtimet këtu. Unë që atë natë kryuva këngën. Mlo dhe grupin? E kryuva këngën dhe këtu ka një risi tjetër. Do të tregoj një risi. Të gjithë zerat aty, janë të mitë. Unë e realizoj polifonin vetëm. Si vetëm? Vetëm e zeri tretë këtu, se si bëra do të tokë. Edhe unë i bëj janë profesionistë. Do me thënë ti thjeshtë... Bëndi gjitha zerat. A, ti thjeshtë do me thënë e ke ndërtuar në atë mënyrë që delë vetëm e zvetëm zeri tretë. Jo, unë kam bërë 300 këngë vetëm. I kam realizuar vetëm. Grupin e kam unë. Po këtu është vetëm një zë. Grupi vetëm është aty mbrapa. Grupin e mora për filmim. Si që kemi të gjitha gjerën e këtu, për shumë, kemi qeverin, njeri është. Kemi partin, njeri është vetëm dhe poshtë, s'ka njerës të tjerë. Ja figurant të tjerës. Këtë u a thash, që të dini që... E jo, bëjshë a ka për këtë. Që qatë me ka kini të bëni, për ndaj e thash këtë tjerë. Vetëm është Fatmir Tahiri zëri tretë. Hedhësi, i grupit është aty me zë. Të tjerë zëra i kam për vetë. E realizova, u binda, e hodha në televizor. E hodha në atë. Po përse e këndova? Po, ha? Shiko, neve për këngë kemi lindur. Dhe për këtë loj këngë, sidomos. Dhe,
duke pasur parasysh të gjitha, gjitha, po pse mos të shërbej një për marrëdhënie kulturore me Turqinë? Çka ka? Tek e fundit. Nuk banaj turp, këndova. Jo, jo. Me turpet që ndodhin në këtë vend, kënga është gjëja më normale që mund të ndodhë në këtë vend, e kupton? Dhe aq më tepër kur këndohet një njeriu dhe kur ajo lind në mënyrë kur nuk ta porosit njëri. Por këtë ja i ngjiti dhe kënga. Tani për udhëheqësi tjetër, zotrot e tani sa vjeç je, zoti Guri? 68 vjeç. 68. Ti duhet të kesh kënduar edhe për të tjerë tani. Po, po. Atëherë ishte me detyrim. Po. Në kohën e atit. Unë nuk kam kënduar. Me Rumit. Jo. Kam shpëtuar. Po si shpëtohet ti nga? Jo, nuk i kam kënduar. Kam qenë zëri i dytë. Tek një këngë për Enverin, e merte i shoku imja, ktheja unë, ashtu quhet polifoni, po jo zëri i parë. Po aty ti duket e ke bërë me qëllim këtë që të mbetesh zëri i dytë. Nuk e di. Ë? Nuk e mendoja këtë punë. Por ka qenë më i ri. Jo, ka qenë zëri i dytë, se zëri i dytë, zëri i dytë quhet më në fund fundit, e kupton? Jo, po ka qenë më i ri. Jo, zëri i dytë është diligjent. Diligjon këngën labe. Po këtu për shembull ta marrim se baza folklori burimore, prodhimi burimor në këtë rast si themi ne, është një nga prodhimet më jo vetëm original, po që e sjell shpirti i njeriu. Për shembull, mund të të hypi ideja të këndosh një këngë, po themi, të bësh një këngë për Edi Ramën, për Ilir Metën. Shiko. Qoftë edhe për Luli Bashën, për shembull, që është e kemi tani ditë të fundit që po lufton fort për demokracinë. Atyre u takon këngë humoristike me bejte. Humoristike, thua? Jo, u takon humoristike me bejte, edhe të godit shpikat që ata kanë. Të tre këta. Të treve, e? Të treve. Por unë metën e kam mik. E kam mik atë dhe... Dhe atë, atia i këndoj këngë vërtet unë. Jo, kurse, edhe nuk mund t'i besë, a i edhe të, kur, jo, jo, kurse, të, të ka dekoruar. Kurse, kryeministrit, kryeministrit nuk ka nevoj t'i bëj njësë njëri këngë. Kam mik e këndoj këngë, thënë. E po dhe pas ke prilir me të nga. Më dëgjon, zotri? A? Kryeministri, të bej qatë duhet që nuk të bërë mikaj. Haroj. E drama. A jesh, kokë më njanë. Prilir me të nga ke bërë një? Jo e kam bërë. Nuk e sitojnë, e bëj këngë për të. Po, sa liut, po kësirë, syrje, syri do të në jugi i gjithi këtë. Nuk jam misur me sa liut. E disa këngë ka, po jo, sa liut. Shiko. Një 10 këngë që kam parë. Edhe çdo kam bërë një program unë në fillim fare, kur e hapa këtë program me këngët për këta. Kishte aty dhe për deri për Lul Bashën, kishte për Sali Berishën, kishte një gjeta një 12 copë që i zgjodha, seleksionova. Unë nuk i kam qejf. Nuk i ke. Jo. Pse? Mund të këndosh një këngë për ato që për diçka ose në tavolinë, ne Andrea di zoti Pascal, thurim bejte, këndojmë. Aty mund të bësh. Po për shembull, Amerikës, mund t'i bëhet një këngë edhe në këto kushte që jemi? Kënduar, nuk e jo mirë. Qoftë ambasadores Juri Kim, për shembull. Nuk... I ka një këngë për atë. Ka në internet. Nuk ka patun... President, jo, president Amerikanë që ke sa duar. Historikisht në Shqipëri... Po për njarje dhe rethanat aktuale... Ishtë kënduar Titos, Stalinit, Hrushovit, Mao Tse-Dunit... Jo, profesin e madhe. Ta shi erdëm, profesor. Muselinit. Existon këngë për Juri Muselinit kemi, ha? Muselinit i këndoj Gjevat Avdali. Ke në YouTube këngë për Juri Kimin, existon. Ka këngë për Juri Kimin në YouTube? Po, i shkënduar në sy. Këngë për Juri Kim. I shkënduar dhe për para Juri Kimin. Po ta kërkoj regjia. Qiko, Stalinit i kanë kënduar, Macedunit, mbaj më ndurë. Bertil, po e gjete më vonë, këtë këngë në YouTube të Juri Kimin edhe mund në vesh në një resht. Po, në një nuk ju ka shkuar mendja për të berë në një gjë për këto? Për Juri Kimin e për Juri Kimin këngë. Ose, sa bukur të kolonjarë. Sa bukur. Shiko, kjo vete si punë ati njerë i që të regojnë, la testament holograf djalit edhe mbas 30 vjetës, kërkon të ato prona dhej. Tani, u dekoruat nga presidenti Meta me dekoratën si quet aja? E konvertuar mi e shtri mathë, artisti poplit. Artisti poplit. Po. Do me thënë si dikur artisti poplit. Tani, quet, si quet tani? Mi e shtri mathë. Do me thënë është... Ekuivalent. Ekuivalent i... Nuk e di sa mund tjetë ekuivalent. Ndofta ju që keni mare, dini... Po, kemi quri? Qani, do një pyetje për... Unë kam një pyetje. Se unë e kam djegur me vëmëndje këngën edhe mua më pëlqen shumë kënga labe. Po nuk e di... Mirë ishte të ma jepte një kamerë, Lenci, po të kishtë në mundësi. Jo, është e vështirë për të gjetë unë i qëse. Jo, e gjej unë, po ma dha Lenci e gjej kamerën,
Po, jam mësuar. Kë kamera? Jam mësuar dhe qani. Kë, kë kamera? Dhe gjithur kamerën. Ju me e ke? Ja, jam atje. Jo kamerën, jo. Jo, po kamerën kërkoja. Kamerën kërkoja, kam ta se dojnë i kengë. Ka një rëndë si pyetje. Ja, do kërë, kërë. Kamerën do të marrë ty ulli 2 minuta. Pa tjetër, mu. Zoti Guri, grupi juaj quhet Gjergj Arjaniti me sa pash. Po. Dhe Gjergj Arjanit Komneni është vjerri i Skënderbeut, babai Donikës. Ka luftuar kundra Turqisë. I cili ka luftuar kundra turqëve otomanëve deri në 1462-shin derisa vdiq. Po. Zoti Milo e kam këtu profesorin, po të bëjmë gabim historik, më korrigjoj. Është sakt. Tani si ka mundësi një grup që mban emrin e një princi shqiptar të krishter, vjerri të Skënderbeut, babai të Donikës, si ka luftuar otomanët deri në 1462-shin? Të bëj një këngë për Erdoganin. Pra, që ndrojnë këto të dyja brenda të njëjtit grup? Po, përgjigja është kjo. Do përgjigja po. E dua, prandaj e pyeta. A është Gjergj Arjaniti, princi, vjerri i Skënderbeut? Komneni, i Komnenëve. Unë sefte, sepse gojëdhënat, profesor Paskali, dhe po punon shoqata adetare Mallakastra, unë jam zgjuar para 25 vjetë, isha në Vlorë, edhe më thot një arkeolog, do t'jap një material, dhe më dha, për Gjergj Arjanitin, që origina e tia ishte nga Arjanita si Mallakastrës, dhe vati u vendosë kalin. A, ashtu. Dhe këtë kontekst, unë kur kryova grupin e kam kryuar me këngëtarë të mbarthur, mbarthës prej kosh, na qysh ka 70-ta, i ndryshova vetëm Gjergj Arjanitin, Arjanita si me fjalë, ajo është, ky vazhdimësi, tani, pse e bëra unë këtë, kur ky, ashtu. Kjo do të thotë e nostalgia, sepse edhe fjalë turqe në përkemi kemi, mua më përqej disa fjalë turqe, po kjo pun i bie 560-70, një fjalë e madhe, filozofike do të quaj, ka thënë këshu, po harrove të kaluarën, kënë zjeri sy, po more me të kaluarën, i kënë zjerë të dy. Kjo është përgjigja filozofë. Do me thënë ne që jemi historian, që meremi me të kaluarën, i kemi nëzjerë të dy asytë? Jo, po morë me të kaluar në varë të kaluar në hidhur e keqe. Se nuk do mërë shkjetë një asytë. Cila është e kaluar e hidhur, Dani? Se në historia është e kaluar e mirë dhe e keqe bashkë. Po mirë, e rrallë në një asytë në shkjetë të dyja në një. Dani, grupi Gjergj Arjanit Komnenit i këndoj Erdoganit, këtë s'ka filozof që e kuptonë. Po mirë, ma i këndon shpirti Ore, a i tha ka patur këngë për Mussolini, më dhe. Pa i se sharmik i Shqipëris. Kush? Erdogan. Jo, a i tha sharmik. Arjaniti ishtë sharmik i Otomanë. Ore, Arjaniti, ne jemi ata që të kemi luftuar, po ne jemi edhe ata që të këndojmë kur ti e do po bituar. Shqipëri e do këngë, vedëm. Shur. Atere duhet nduar e mi grupë në si pas meja, se nuk qëndronë. Mërë qenarit. Tani, vetëm nëse e lidhë Erdoganin pa tjetër detyrimishë për ndryjë në Osmanet me Sultanët. Pasardës, i asaj, i ati gjyëtëtrimi është. Eshtë pasardës, por në fakt nuk përfajson, po themin e në thelbë. Jo, dojmë atë, dojmë. Atë do diskutojmë, se bota mislimane si... Jo, po këte do diskutojmë pas, po të jemi në momentet, kemi dhe fare pak momente me Zotin Guri, që ta respektojmë. Kemi një tjetër, Arjan? Jo, është bukur shumë. Tani... Në një gjithë për Greqinë ka kënduar, Guri ka kënduar në një gjithë për Greqinë. Tani kjo, për Greqinë unë do t'i thosha, Zotin Guri, që tani ti jo. Arjani është pak me prirje, edhe është me origjinë, pak. Jo, unë dhe ka kjoja... Edhe është me prirje pak greke. Mund t'i japësh në një mësim, edhe qofte dhe duke ju afruar. Eshtë me prirje shqiptare, do të thosha. Unë jam grek, po jam me prirje shqiptare. Grek me prirje shqiptare, grek është... Po, është edhe frankofon, edhe frances. Edhe ati që i kam gjëzdisur gjysmën e botës, dhe japi masterclass në Francë. Atje, më kanë folur dhe për... Të kanë folur për bëmët e mija? Po. Zërbe? Ja. Me këke... Shërën që ka? Këke të akuar. Ta që i do më lëshëra? Por e të rinjë, që kam tjenë në Francë, gjysmën atë i dhe ronë, që kam tjenë. Dijo. Nuk ronë. Pa që ishte i menqë? Nese për atë... Ramet këtë, Viktor Sharra.
Unë si maj mënta, për që si ka, t'i gjo? O guri, si në fundim e grekët nuk të... Së fanë gjë. Si the? Athina, këto, Greqia nuk të... Shiko, ata... Nuk të frimzon. I djo, ata kanë ne, tek ata... U kemi bërdëm, na kanë bërdëm. Keni dhe ne keni marrë, dërë? Jo, jo, u kemi bërdëm. Po edhe keni dhe ne keni marrë. Në sjelljen tonë, po edhe ata na kanë punuar qindin. Por, jo deti, jo mbreti, ta thash i qik, ata ruajnë atë ligjin e luftës, atje në sënduk, si punë e një testament i holograf. Ja ka lënë, babaj, djali. Zoti Rogaj, tani unë... Shkëmtar i angazhuar, është artist i angazhuar. Kse është i angazhuar? Ti angazhua politikisht, nuk e shikon që është shumë i informuar, është super... I informuar është totalisht e i? I papa. Po a i nuk të tha që unë jam e filan e po filan? Jo, nuk të tha që... A i me këngën është? Jo, me i angazhua... Këngë mund të jatë të gjithë... Jo, me njeri me tjetëri, më jo, është i angazhua... Tani, unë të ftoj... Do si arrujt e rakë... Të vish këtu... Para... Dhe t'ja këndosh... Jo, jo... Jo, jo. Edhe që të kemi dhe zeri në emision. Nuk ka nevojo, në emision. Unë... Bashkë mu, ne. Oh. Të gjithë, jo të shanë. Jo vetëm ty. O zotë Ylli. Ja, ma, ti ku është. Shiko. Unë i jo. Dua ato disa vargje. Shiko. O ti, po normal. Po ti digjoj për... Ha, po. Kjo e... E kështë organizuar pa tjetër shumë bukur. Edhe çdo gjë dolin pa. Tani, këto janë dyfek bas dasme këto. Jo, jo, ti... Unë i pyti kam. Këpër Se the që juftoj ambasada turke, apo jo guri? Po. A paguan të? Qiko, gruja një dhe leku dy nuk të regojnë. Apo tani t'i gjo, juftuan falas, falas juftuan. Jo, jo, nuk të regojnë. Po të një... Po turqit japin, ore, japin turqit momenti që ju kërkon një... Qiko, edhe një, leku një, edhe ato që së thonë natë të mbirë nuk të regojnë. Ka lidhje tani kjo? Po pëse mu se shumë? Nuk të regojnë, leka marë, po nuk të regojnë. Pa ke marë gjemë, nuk Po nuk fitën përva shifrën. Tek Gorica në Shulle, e ditë jate? Jo. Atere nga ty, edhe njerë dy vargjet e para dhe ta mbyllun me dy. Unë ju falenderoj shumë që i mëftuat. Mi lezesh në boli shumë. Po të kishit filluar pak ashpër, do të qua një trup gjukus. Po ju ishit një trup gjukus, ju ishit ka din të vërtet, po të mirë. Jo, jo, në asë që mënyrë, ne si jemi trup gjukus. Ne të solëm sepse ti je nga realitetet më të rëndësishme për mua. Pse unë e bëra këtë? Se është post Erdogan, post vizitës, a i do vi përsëri këtu e të gjithë. Por ndash të vijej. Unë të thira, jo, jo, unë të thira... Si do të dhe me një tjetër, një sekret tjetër? Unë kam ti e zeri, o zeri, zeri unë, e kupto? Kam gati këndin Alabarit. Zoti Guri, Muhammed Alabarit, e kam gati. E di se thira unë, se ti e zeri unë. E gjithë është ta për Alabarit, po ti se këndë më një, e gjithë është ta. Ka këndë për Alabarit gati, thos. E kam gati për Muhammed Alabarit. Dubai, Dubai, Dusi. Sheiku, Miku tjetër i Ramës. Miku i Ramës. Po dy vargjet Alabarit dhe e mbyllim. Ja, dy vargje janë këto, ja. Po thuaj. Dursi do bëj si di vetë rezidencën në përmet. Me vinë muzikore. Dursi do bëj si... E po... Këndoj, ka... Po thuaj tani, se që unë... Po bënd kjeri. Qio, nuk e kam vendosur. Kur ta vendosë? Si që vendosi... Ore, disa këngë kemi pa kënduar anë si popull. Përveç këtë këndimi, kaj të math, kemi bërë... Tani, të hame të pim... Kemi dhe shumë të tjera të pa kënduar anë. Nuk ka rënë si e këndonë ose se këndonë. Zotë Ylli, të hame të pim, po të dime kur rimë.